ngajtë persona të cilët ndjenjat e tyre për njerëzimin janë më të mëdha. Humanizmi i tyre të i kalon rehatin dhe lukset që ata kanë për të bashkëndjerë me ata që ka nevoj. Një nga ta persona është edhe modelja mirë njohur Emina Qunmulaj, e cilja përveç ndihmave personale, ajo nga viti kaluar si antare e bordit të fondacionit Fundja Ndryshe, përmes grumudhimit të donacioneve u erdhën ndihmë shumë familje shqiptare në nevoj. Kryesisht projektet e saj ishin të fokusuara në shtetin shqiptar, por sot ajo, gjatë qëndrimit e saj që po bën në Malci, vizitoi familjen Ivezej, pikërisht linditen dhe 5 fëmijët e saj për nismën të cilën flet vetë Emina. Emina, fillimisht të dëshiroj që mirë se ardhe në vendin tuaj, pasi që ka kaluar kohë që ne kishim kënaqësinë që të kishim pranë ekranit të televizionit Bojn. Sot kemi ardhur këtu për një rast shumë të veçantë me të cilën ju edhe dihet tashmë gjërësisht mbi aksionin tuaj humanitar kohën e fundit të cilën jeni shumë aktive. Ju ndodheni në Malsi, pikërisht tek familja Ivezej, dhe ne duam të prekim gafën çështjen e këtë aktivitet tëndin se si u kyçë në një projekt dhe çfarë duke bërë aktualisht. Mirë, unë jam këtu pranë linditës Ivezej, edhe lindita është i vetmi prinder, i këtune 5 fëmijëve. Linditën e kam pas shoqë shkollët, kemi shkuar në shkollë me vite, kështu që njihna, qysh se jem kanë po thoi kësaj mosh, jem rritë bashkë. Vitin e kaluam kur isha këtu, merdhë lajmë nga një shok i yni, edhe thavi që të shosë në qëfar kushteve jeton lindita. Dhe mësjedhi në atë venin ku jetote në barak të Mileshit. Të më thënë në barak e aty kanë jetua dhe, si që thujmë, na ciganat, apo gabelat, apo si duhet shtimi e përdor, edhe në kushtet të mërshme, kushtet katastrofale, në kushtet që jasë kafshet nuk vinë me jetua, jo një riu. Lindit janë kanë 7 zanë vjetë kure kom pa, edhe sa kam ikë për Amerikë, lindita ka lindë, ndjallin, që përja bush i vetë gjysë. Linditën e ka marë nana, e ka marë vlau, e kanë sielën shpi me tonë këtë fmi, i kanë pa i këtë tash i vetë ditë. Lindita ka nevoj për njim, lindita ka nevoj për me janë strehua fmin, me strehua vetin, me i fut dikun që i kanë me kaluaj dimen sa matë mirë, matë kolajtë, se këtë të nadi edhe me banë ftoftë. Edhe linditës i ka dek burri, baba i fëmive, vitin e kaluëm, kështu që nga jana anë, këta e në fëmi jetim. Zefi është angazhua këtë vit, me më gjithë, me më bledhë, me më prunë, me më afrua prapë të familja, që i mu organizua diqysh së bashkut, me i dalë dhe i diku me një mua familjes. Ta është unë nga ana ime, së bashkut me funjave ndryshe, i kemi dedikua 15.000 dolarë. Me i dhanë për linditën edhe për fëmi, por në duhen edhe disa fonde tjera, sepse ju dini këtu Malizia pak ma i shtrejtë se Shqipnia, edhe kem nevoj që edhe populli shqiptartë në bashkan gjitët t'i rimojmë kësaj, edhe fëmive të saj t'i strehojmë. T'i vem një shpi të mirë, një shpi që s'ka mu prish pas 10 viteve, që edhe fëmija ta jetoj një jetë sa matë kolajtë, se nuk është kolajtë me i shkua kur kujtë të shpia me 5 fëmi. Kështu që shpresoj që do në ndihmoni edhe ju, falinderit, gjdo donacion, po kjo ftaj nga maj vogli, dherja i maj madhi, është i mirë pritur, edhe zef falindes edhe ty që im ke avritëm, ke bashkan gjitë pra për sëri, edhe falendroj nanën e lindit, sepse ajona ka dalën hak që ka thotë, edhe ka thonë për bitë vetë, për vajzët vetë, doja fali një copë tokë, ashtu që tashti vetëm na duhet mu pashko si popullë dhe me një mojër e tjetërit. Në të thotë, donacioni vazhdojnë të jeti hapur për atate cilët dëshirojnë të kontribojnë, pasi që dim që ju keni hapur edhe donacionet e tjera me përpara, ke hasur në do një mbështetje, janë njerëzit e gatshëm që të ndihmojnë? Pa tjetër, pa tjetër. Si do kjoftë, në jari tjetër duhet me një mua pa masë qka jem prej ka vima, qfar fejet jem edhe besoj që deri dikun nuk kam asë dyshim se populli shqiptar si do kjoftë malsort, po kjoftë muslimanë këtëli kanë me një mua, njëri tjetit kanë një mua gjithë mua në dhe kanë me vazhdua të një mua. Me fatë mirë nuk kem shumë rast e këso, në malsit malë e këtu, kështu që ka herë kur na duhet, që ka thohet mu kërpit e lëpas e ora dikush ka me ilan. Besoj që vetë s'kam dyshim edhe besoj se shpejti i bashkojmë fondet e lesë, besoj që dherë dikon doja nisim shpesoj sa ma pare.
Edhe sa i përket donacioneve, me qenë se unë ta shiki i kthehem për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se kam lanë zefin, si njeri përcaktimit, si thoni, edhe në qofë se ka njerëz që donë të napin donacione, informatat mundin të marrë nga TV Bojinja, por direkt nga Zefi, nuk që Zefi do i ketë këtë punë nduar, edhe sa do kjoftë pësoj që mes juve do në ndimoni që ti transmitojmë gjitha vepra që do të bojmë prej ditës parë që t'ja nisim t'i punojmë shpinë deri në ditë funi që do të përfundohet shpia. Kështu që do t'jetë, unë jam aktive në rrjetet sociale, pa tjetër Zef t'je din se ka me i shtru, ale unë disa fotografie dhe do i tregoj popullit, por se si do kjoft, vetëm ta din se kur t'vin kohë donacioneve, që njerëzit duen me bëndë donacion, t'vin në kontakt me Zefin, ale aje është njeri u për ju që të merët me këtë punë, për i kësaj dite me tej. Projekti për ndërtimin e shtëpisë e kësaj familje do të jetë më i madhë se programi i paraprakt nga ky fondacion që siguron 15.000 dollar. Andaj të gjitha ata të cilët të bashkëndjen me këtë familje mund të drejtohen tek Zef Ditvukaj, i cili do të jetë i angazhuar për rrjedhjen e punimeve, do merret me punëtorinë dhe menaxhimin. Po, me të thënë vërtetën, unë kom pas rast, as si kom njoftë këtë familje, para 5-6 muaj kom pas rast me ardhë të kjo familje, kur e kom pa, mua më dukë shumë gjinaf, edhe kom menua se si me vepru për këtë familje. Bile kom bisedua me nonën e kësa i vajzë dhe me vlaun për mja lanë do tokë, për me muaj mja i fillua, me organizua i shpi, mja godit që të ketë një strehim kjo nanë me këtat 5.000, mirë po, nuk ndolli ajo punë deri tash. E kom pa për mes ekranesh Eminën Qunmullaj edhe ju drejtova para disa ditësh, bisedume për këtë rast, e zjetë me izjunkt për bashkët edhe e vendosme bashkarisht për me muaj me një mokë sa i familje, tu me sensen se e ka pas edhe shoqe shkollet, ashtu që vetë kam besim në vetin, se malësort kanë me kuptua këtë punë edhe zemrat e tyne, bujaria tyne, dashamirësia jetë saj familje, besoj se ka me i prekën zemrë malësort edhe kanë me lanim, përshkak se nuk është rasti i parë që jam në këto aksione, por tash disa aksione kam kenë me shokë edhe kem vazhdua edhe kem arritë për me unimo njerëzve në nevojë. Ashtu që nuk dyshoj as të kjo se s'kanë me uzjet njerëzit, që kanë me lanë mjete, pare, punë, veprime, ashtu që bile mund të thomë lirisht se unë kom pas rast me bisedu dhe me do shokët për këto 2-3 ditë që jam të ku me Eminën, ashtu që Pjetër Doshi, Sinishtaj, që e thrasim Peri Doshit, ajë, tanë strujën kam ma vënë të falë, zjetë vullaj, ma vënë u i silësin komplet të falë, ashtu që do të mundohena për me ba punë, shpresoj edhe ndo si përmarje, edhe këto në Malësi, edhe në Podgoritë, se kanë me në një mua, se na kanë një mullë për parën. Ashtu që shpresoj në vitin 2019, do të godisim banesën për kytë, por fondi e minës këta kanë planin e programin e tyne me pas ilon fjetje i kuzhin edhe i bajo. Mirë po për kajtë thmi edhe për kytë nanë, mua më duk të pak, ashtu që e kem zhjarë rethin, më ishim mja godit dikun dhe në 78 metra katëror shpi, për me i pas 2 dham fjetje ose 3 edhe i kuzhin edhe i kupatil. Shpresoj se edhe leki vezaj, ka me në një mua se më ka një mua dhe deritash për paran, për me ba projektin e asaj shpi, edhe që do t'ja godisim shpin, ashtu që mos me pas këta nevoj, me menua pri periull gjatë, për me riparu ose me veprua diçka në shpi. Këtu kemë edhe malësor mjaftë që godisim dyre dritare, edhe të ta gjithë mund kom zjetë për krahje dhe mirë kuptim, e më kanë lanë edhe për tjetër kanin,
këtu malësi që kemë punu, ashtu që llogarisë edhe për këtash se kanë më mnimua, ashtu që shpresoj se kam u realizua ky projekt mrena vitit 2019. Ashtu që vetëm mund të falenderoj Eminën edhe të gjithë ata që do të napin nim për këtë familje e tashna me hin biografi të tyne s'kem nevoj, por vetë pasyre kamera po ka zonë se është nevoja për ta me unimu. Sa i përket donacionit, kanë me kenë si këtu në malësi, si e lata që i malësor që janë në Amerikë, sot janë mënyrat e mjetet me cilat mujmë me kontaktua, edhe në Amerikë kemë shoqata cilat janë të organizuame dhe napin nim për gjithësin ditë malësorve e malësisën për gjithësi, ashtu që kjo punë në detdihet për mes TV Bojnit, edhe mendoj se zi qka ka me kenë transparent, kush ka alan, kush sa ka alan, ku janë haxhoparet, si janë haxhoparet, ashtu që ka më përcjellë kjo punë si që është përcjellë në tjerat aktivitete, ashtu që nuk ka nevoj dikush për shalë me dyshuën diqka, por ka me kenë pjestar i kësaj punë, e këti aksionit edhe kësaj nevoj që mua më duket shumë e malle për këtë familje, me një mua dhe me i strehua diku, që nana e saj e lauja kanë lanë tokën edhe shpresoj se në vitin e arshëm kjo ka me hinë shpit sajna me gjithëmi. Emina në prezentoj edhe me këta fëmijët e cilet kanë të drejt për një fëmirim më të lumtur, për shtëpinë e tyre, kushtet për shkodhim dhe të tjera për një atë arme më të mirë. E gjithë kjo mund të realizohet falë bëmirësi i suaj, e gjitha që do të jetë transparente për mes ekrani tonë. Tone. Sa vjetë ke? Tetë. Tetë vjetë. E ti si ke emni? Suzana. Suzana. E sa vjetë i ke? Pes. Ashtu. Edhe këtejna, si ke ti emni? E ikua. E sa vjetë i ke? Gjasht. Gjasht. E ti? Martin. E sa vjetë i ke Martin? Lejtë. Lindit, sa vjetë i ka djali i vogël? Një vjetë e 2-3 mujë. E si ka emni? Leon. Leon. I paq me jetë.